Σε φας, να μην μείνει με σοφή. Μάλιστα, το ένα μισό να μου μιλήσει, προσπαθεί
e 3 mund të testohet me numrin 3. Në A, në B, në C, në D. Keni kujdes, do t'i poni. Cili numër nga 10-ja e 3-të? Nga 10-ja e 3-të. Mund të testohet me numrin 3. Kush është gati mund? Kush është gati? Kush është gati mund votoj? Votoj. Nëm D, D, D. Kajtë më, kutra. E sa, nëm D, dhe gjitha grupe dhe jë. Kemi kujdes, edhe mami thot kështu, kështu them edhe unë, sepse s'kam ku të duhet, nga cila copë e leximit janë marë këto fjallë, nën A, nën B, nën C, dhe nën D. Qështi, kemi kujdes, kemi kujdes, kemi kujdes, tu kemi kujdes, nën A, nën B, nën C, apo nën D, e keni të ngjajshme. Jola, të në cimës. Keni kujdes. Të në cimës. Qështë? Dhe të pitë, të gjithë duhet. Pra, më shmarë nga të përjetimin ku të luaj. Shkëm më të tjerë. Këtë gjenë nërës. Në rrugë pa trotuare, në cilën anë ecin këmbësorët. Në A, në B, në C, në D. Ljoti poni, ke kujdes, mos e shko, ke kujdes ato, sot e kërti të dindjë dhe ty ke për pasinit. Në qërë si je gati, bëne gati, kërë të temë në votojmë, atër votojmë, ju bëni gati. Jemi gati. Mund, ke dilema. Greke, të trajë. Mund të rëndë në gjëpërshë. Keko. Jemi gati. Më votër. C, C, B. Nëm B, ta. Grupi A, dhe ti, grupi shërën nga 0 mitë. Nuk ka trotuare. E kemi thonë një se herë. Shkrim në anën e kundër të rrugës. Jo në anën e gjatë. Kër nuk kemi trotuare. Ne